Vizita e Papa Franciscut në Shqipëri, nxitur edhe nga zhvillimet jo paqësorë në Siri, ka shtuar masat e vëzhgimit për të siguruar rende siguri në ditën e vizitës me 21 shtator. Shërbimet e huaja kanë kërkuar nga autoritetet shqiptare kujdes më të madh ndaj personave pjesëmarrës në luftën e Sirisë të rikthyer në Shqipëri. Prej 3 muajsh agjendat e shërbimeve të huaja po bashkëpunojnë me shërbimin informativ shqiptar për të identifikuar dhe parandaluar çdo ngjarje të organizuar nga ekstremistë të ndryshëm që veprojnë në Shqipëri dhe jashtë saj. Pjesë e vëzhgimit nuk janë vetëm persona të dyshuar si ekstremist, por edhe të afërm të tyre, që janë rreth 70 persona. Të gjithë këta individ po vëzhgohen për aktivitetin e tyre në qytetet ku jetojnë dhe kontaktet që kanë brenda dhe jashtë Shqipërisë. Qytetet ku hetimi do të jetë më i përqendruar janë Tirana, Shkodra, Elbasani, Librazhdi, Ceriku, Porgradeci, Peqini e Bulqiza, pasi dyshohet se në këto zona janë përqendruar dhe ekstremistët që mbështesin luftimet në Siri. Ndërkohë, në një tjetër zhvillim në sheshin Shën Pjetër, Papa Francesku ka lëshuar një deklaratë të fortë referuar të gjithë të krishterëve që vuajnë nga përsekutimi i shtetit islamik në Irak. Papa tha se kisha është krenare për të gjithë fëmijët e saj të përsekutuar. Përshëndes të gjithë pelegrinët arabisht folës, por veçanërisht ata që vijnë nga Iraku. Kisha është njësoj si një nën për ju, dhe si e tillë ajo mbështet të gjithë fëmijët e saj, nevojtarë dhe të sëmurët. Kisha mbron të pambrojtur dhe të vëbekët. Kriza në Irak ka detyruar mijëra të krishterë të largohen nga shtëpitë e tyre. Në mënyrë të përsëritur, Papa Francesku ka deklaruar se situata është shumë e rëndë, duke kërkuar edhe ndërhyrjen e ndërkombëtarëve.